الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم Falënderimi dhe lavdrimi i takon vetëm se krijuesit të gjithësisë, Allahut Xhella Xhelaluhu. Salati dhe selami gjithmonë shkon mbi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithmonë ta shprehim fjalën Allahumma salli ala sayyidina Muhammed. Allahu Xhella Shanuhu në këto ajetet e cilët që i lexova pikës pari na bën me dije se ai është që të u bën pendimin e çdo njanit që pendohet Allahu e pranon ashtu si që pranoj edhe pendimin e Hazreti Ademit alayhis salam në ajetin në vazhdim thot tani zbritni prej xhennetit në tokë që të gjithë dhe tani pasi do t'ju vjen udhëzimi jem e ata të cilët që do të ndjekin udhëzimin Allahu Gjeleshanuhu dhe do të vazhdojnë, do të punojnë, do të veprojnë si pas urnit Allahu Gjeleshanuhu fala khaufun alejhim wala hum jahzenun për ata njerës nuk ka as një frikë e as dëshprim që do të thote nuk ka frikë se ku shkojnë dhe nuk ka dëshprim për ata të cilët që do t'i lanë pas vetit. Nga ky ajet dhe ajetet në vazhdim, kuptojmë se Allahu Gjeleshanuhu na bën me dije që të përgatitemi dhe mos mbesim vonë me punët tona para se të na kapje vdekja, momenti që duhet të lëmë këtë dynja për të kalu për në ahiret. Çdo një popull ka pas pejgamberin e vetë, ose çdo një umet ka pas pejgamberin e vetë. Pejgamberit e Allahut që të gjithë kanë pas detyrë parimore që njerëzit i thirrin që Allahun të besojnë, dhe vetëm ati adhurim t'i bëjnë dhe urdhrat e Allahut t'i zbatojnë. Prandaj Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot ve ma arselna min kablike min rasulin illa nuhi i lejhi ennehu la ilahe illa ene fa'budun se para teje o Muhammed çdo një pejgamber që e kam quë po edhe ty që të kam dërgu pejgamber çdo një pejgamber ka pas shpallje prej anës Allahu Gjeleshanuhu ennehu la ilahe illa ene se përveç Allahut tjetër nuk ka ati që i takon adhurimi është Allahu një fa'budun atë adhuronje ati boni sejde ati përkulluni prandaj të ndëruar nga këto ajete që i lexojmë dhe me thekste veçantë duhet që përkujtoj se njeriu vjen në një mosh, në një kohë, që duhet përgatitet ma te për vetën e vetë, për të bë punë të mira, për të kalu prej kësaj dynjaje me të mirët e Allahu Gjeleshanuhu. Sidomos, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem,
ku kemi një hadis të cilën e transmeton Hazreti Aisha, thot, ma salla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem salaten bade en enzelet aleyhi i dha gja en esrullahi vel fethë. Pas i erdhë kjo sure pejgamberit aleyhi salatu ve selam i dha gja en esrullahi vel fethë. Se kur do të ndivije ndihma Allahut dhe do të bahat shlirimi i meqes, fesebih bihamdi rabbike vas të gëfirhu, tani ti falendero Allahun, lavdro Allahun, madhro Allahun dhe kërko falje prej Allahut. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem pas i erdhë kjo sure gjithmon thoshte subhanaka rabbena ve bihamdike Allahumma gëfirli, madhron të Allahun me fjallën subhanëke, pat meta jeti o i madhi Allah, zoti unë vetëm ty të takon lavdrimi, Allahum më këfir li, o zot fale mu. Me këtë të ndëruar, Hazreti Umeri i pyti shokët, tha qëfar mund të më thoni për këtë sure kur ka zbritur, dhe çdo kush dhan mendimet e veta që kur do të vinë të mirët Allahu Gjeleshanu, kërko falje prej Allahut, falendero Allahun, madhro Allahun, në bazë të kuptimit të përgjithshëm që mund të kuptohen nga kjo sure. E pyeti Abdullah ibn Abbasin, që ishte i ri i fëmi, tha Abdullah, çfarë mendimi tha ke për këtë sure? Kjo sure, tha, kur i erdhi Hazreti Muhammedit alayhi salatu wa salam, ishte surja me të cilën Hazreti Muhammedi alayhi salatu wa salam u përkujtue se tani ti përgatitu për vdekje. Me këtë do më thonë rumbullaksohet jeta jote me ardhjen e kësaj surje. Dhe pejgamberi sallallahu alayhi wa salam, me hadithet e cilët që do shofim në vijim, para vdekjes shumë shpesh e thoshte fjalën subhanaka allahumma wa bihamdika, falënderimi të takon ty o i madhi Allah i plot fuqishëm, astaghfiruka wa atubu ilejke, kërkoj falje prej teje dhe pendohem tek ti. Hazreti Aisha i thot, ja Rasul Allah, ma hadhi il kelimat allati arake ahdathtaha taquluha, tani thot shof ty ja Rasul Allah dysa fjali që ma heret nuk i ki thonë kështu në këtë formë, shpesh po i përdorin këto fjalë. Çka jonë këto fjalë? Kale gju i let li e alame fi ummeti, thot o Aisha, thot këto i kam një shenjë të ummeti jem, thot i dhare i tuha kultuha, kur unë atë shof thot duhet i thonë këto fjalë. E qka ishte kjo shenj? Kjo ishte një signal, një shenj, i dha gja e nësrullah, se kur do të vijen dihma Allahut, velfet dhe dhe të bëhë qlirimi i meqes, varej të nas jetë khullu në fidin illahi e fvajja, dhe do t'i shofish njerëzit duke hyrë në dinin Allahut grupe, grupe, fese bih bihamdi rabbike, e ti tani madhro Allahun. Madhro Allahun, falendero Allahun. Vastaghfirhu dhe kërko falje prej Allahu Gjeleshanu, innehu kjane të vaba. Që në bënd të kuptojmë se vinë momentet të ndëruar kur njeriu, këtu jonë të përmendura me hadithe që i mbushën moshën 60 vjet, ashtë e theksume moshën 60 vjeqar. Komentatorët në këtë ajet japin komentime, thonë 14 vjetë, dysa thonë 15 vjetë, dysa thonë 18 vjetë, gjithë kjo që në bën me dije është diçka. E kemi theksu edhe në ligjëratat tjera se vdekja asë kujt nuk i bëhat me dije se kur do të zdese. Mirë po, çdo njëri duhet përgatitet për momentin që do të kaloje prej kësaj dynjaje. Ajo që është në Kur'an e përmendur 40 vjet. Falamma balaga 40 sana, kur i mbushi 40 vjet, qala rabbi auzini an ashkuraka ni'mataka allati an'amta alayya, o Zot, më mundso që unë të të falenderoj ty për gjitha këto të mira që më ke dhënë. Këto shenja që përmenden në Kur'an, sikur që është i dha xha anasrullahi wal fath,
Ka edhe shenja tjera që njeriut ja bëjnë me dijet, pregaditet, si kur që është zbardhja e flokës. Shikimi me sytje, shikjoj që shumë larkë, tani nuk shef edhe afër. E hecmja që hecë shumë mirë, drejt, fillove të anojsh. Të gjitha këto, ta bëjnë me dije, pregaditu, o njeri, pregaditu për atje ku do qëkësh. Fesebbi bihamdi rabbike, tani madhro Allahun, falendero Allahun, kërko falje prej Allahut dhe ktheju Allahut. Të ndëruar gjemat, çdo një person që arrin në këtë dynja dhe i përjeton të mirat Allahu Gjeleshanuhu, duke kënaq me të mirat Allahu Gjeleshanuhu, duhet gjithmonë të mbaje llogari se ti një ditë duhet të kthehesh. Mirë po, para se të kthehesh, falendro Allahun, madhro Allahun, boni sejdë sa ma shumë Allahu Gjeleshanu, kërko falje prej Allahut, sa Allahu Gjeleshanu thot, ata që kërkojnë falje, unë i fali, ata që pëndohen, unë ju prandoj. E ma keqja që ka është, nëse njeriu vjen duke u ngritur, duke u rritur, duke u plakur, duke i pa të gjitha shenjat, dhe hiç nuk i shkon ndër mend, një ditë thot e ka dal ku jem të shku. Allahu ya Rabbel Alamin na udhëzoft. Allahu edhe ata të cilët që janë ka prapa i mbarsoft ya Rabbel Alamin. Të ndëruar, muslimani besimtari kënaqet kur udhëzohet një musliman tjetër që i ka deviju. E aq më tepër këtë kënaqësi e gjen në fjalën e Allahu Xheleshanu, ku Allahu Xheleshanu thot në Kur'an: Innehu yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahirin. Allahu me të vërtetë i don ata të cilët që pendohen dhe kthehen dhe përmirësohen dhe vazhdojnë punën e mirë. Wa yuhibbu al-mutatahirin, dhe Allahu i don ata të cilët që pastrohen, pastrim të shpirtit, pastrim të trupit, pastrim të vetvetes nga të gjitha veset e këqija, këto i don Allahu Xheleshanu, dhe duhet kënaqen edhe muslimanët me një njeri kur ai udhëzohet dhe nisën në rrugën e drejtë, në rrugën e Allahu Xheleshanu. Pejgamberi alayhis salatu vesselam për këtë shenjë që na tregon këtu në këtë sure idha jaa nasrullahi wal fath. Është interesant të ndëruar se pas kësaj surje pejgamberi alayhis salatu vesselam tani mo nuk jetoi edhe gjatë. Filluan të zbresen ajetet edhe të fundit mo që u përgatit pejgamberi alayhis salatu vesselam për në ahiret. Izbriti ajeti al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot tani uni përfundova gjitha të mirat që i nevojitën njeriu. Dhe nuk lash gjo që njeriu të kjetë nevoj ku të gjeje një të mirë. Dhe jam unë në pajtim që ju të jetoni musliman, të mbani islamin, fejen tuaj, parimin tuaj, rrugën tuaj. Pastaj zbritë edhe ajeti i fundit, pas të cilit më pejgamberi sallallahu alejhi vesellem numëronte edhe orët, nuk jetoj edhe shumë gjatë, vattaku jaumen turgjaun e fihi ilallah, drohuni prej asaj dite kur ju do të ktheheni te Allahu Xheleshanu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Mirë po, një gjo mos harroni se çdo kush me vete do ta merr atë që ka vepruar, me atë që u ka përgatitur, me atë që Allahu sa i ka bëj ibadet, ato i ka me vete. Wa hum la yuzlamun, po ajo që është shumë tepër me dije që na bën Allahu Xheleshanu, se as kujt pa drejtësi nuk i bëhet. Çdo njeni i ka veprat e veta me vete dhe padrejtësi nuk ka në ahiret. Allahu Xheleshanu në një hadith i kutsi, të cilën e transmeton Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku thot: Ya ibadi inni harramtu dhulma ala nafsi. O robët e mi, un për veten time padrejtësinë e kam bë haram. Këtu Allahu Xheleshanu kërkush nuk mund ta detyron që ai ta bën haram për vetveten e vet padrejtësinë. Mirë po, me këte na bën neve me dije që t'jemi aq te për të përpikt sa Allahu Xheleshanu thot mos mendoni se padrejtësi të Allahu do t'gjeni.
Ve gjaltuhu bejnëkum muharraman, dhe kështu që unë vetës ja bëna haram, janë dalova që mos të bëj padrici, në mesin tuaj gjithashtu e kam ba padricin, qeshtjen më të urryme, qeshtjen me të cilën thot e kam ba të ndalume, haram. Haram është të bëni padricin me zveti. Fela të dhalemu, dhe kur thot njëni tjetit padrici, mos i bani. Mirë po fjala padrici, zulum, ta marrësh më qafë tjetrin, të ndëruar shtrijet pak ma tepër dhe ka kuptimin, mos t'i bësh padrici edhe vetë vetës. Allahu të dha, Allahu që i pejgamber, udhëzues, dhe ti pasi të erdhen këto udhëzime për janës Allahu Gjeleshanuhu, dhe ma të qeti vetë vetën e mashtron, vetë vetën e gënjen, vetë vetën nga urni Allahu të largon, vetë vetën e shkatron, vetë vetën prej ibadetit të Allahu të ndalon, kjo është e padrici që mund t'i bësh vetë vetës që s'ta ban kërkush. Prandaj Allahu Gjeleshanu thot në Kuran, edhe lem nu ammir kum, ma je të dheker u fihi men të dheker, ve gja e kumun në dhirë. A nuk ju dhashtot unë juve jetë, dhe si cili në drunin e vetë të jetës e vetë që ka se sa do jetoje, atë din vetëm Allahu Gjeleshanu, mirë po Allahu të përkujton dhe thot, e velem nu ammirkum, a nuk ju dhashun mundësi se sa do të jetoni ju, ma jetë dhe kërë fihimen të dhe kërë, dhe mbrenda kësa jetë që të dha Allahu Gjeleshanu, dha dhe mundësin që ti të përkujtohësht, përmisohësht, ta shohish vetë vetën, sa bane, ku mbrine, qka mbrine. Dhe gja e kumun në dhirë dhe ju erdi edhe pejgamberi i fundit Hazreti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ju tërhoj që i vërejtjen se si duhet të veproni, si duhet të besoni, si duhet të jetoni në të gjitha qështjet në këtë jetë. Pra ndaj të ndëruar, muslimani ka obligimet e shumëta, obligimet e muslimanit që janë gjithmon të gjitha duhet një gjota kuptojmë, janë për të miren tonë. Në këtë jetë, si të jetojmë njëni me tjetrin. Në këtë jetë, si të bëjmë mirë njëni tjetrit. Po gjithashtu, në këtë jetë, mos të dëmtojmë vetë vetën e vetë. Dhe nga këtu, neve kemi ajet kuranor, ku Allahu Gjeleshanu thot, vela të këtu lu anfusakum, mos e mbyt një vetën. Pra, vrasja është haram të mbytish një tjetër. Mirë po, haram është edhe vetë vetën tanë dhe të mbytish. Si që është haram të mbytish, haram është edhe vetë vetën tanë dhe të lërgojsh nga të mira të Allahu Gjeleshanu, që Allahu për te të ka kriju. Dhe duhet qdo njani rolin e vetë të dim në këtë dynja, se përse jemi të ardhur në këtë dynja, si duhet të punojmë në këtë dynja, dhe si duhet të përgatitemi. Pra, tema sot është ajo që një nxitje për njeriu, mos prese ti kaloj e gjithë shka prejdore dhe pastaj të thotë Rabbi laula e hartëni ila e gjelin karib fa asad dhe ka vakun minë salihin. Këte do të thonë të atë cilët që nuk kanë bo punë të hajrit, punë të mirën këtë dynja, o zotë, të më këshedhon edhe pak mundësi, tjetojsh edhe pak. E tani unë do të ndihmojsh atë njerëzit, do të ipsha sadakaja, lemosha, zekjate, do të falsha namaze, do të bohasha i mirë. Allahu Gjeleshanu thotë jo, kjo nuk ndodhen. Pse? Unë ta dhash mundësin. Dhe në këta jetë, Allahu Gjeleshanu thot, e velem nu ammirkum, a nuk ju dhash aq jetë sa që ju të përkujtohi, të përmisohi, të regulohi, qështjen e jetës juaj të ndërtoni se si duhet të jetoni? Pra ndaj, në këtë nxitja e shtimit të mirësive në fund të jetës. Çka do të thotë e fundi jetës të ndëruar? Askush nuk e din se sa jeton. Ti mund të jetojsh 100 vjetë. Mirë po për ty mund të jetë kjo dita e fundit. Kështu pejgamberi alayhis salatu vesselam thotë, përgatitu sot për nesër, që nesër duhet të udhëtosh. Nëse përgatitesh kështu, atëherë asnjëherë namazin nuk e vënon. Nëse përgatitesh kështu, asnjëherë borxhin që ja ke dikujt nuk ja vënon pa paguar. Kanë kalu ndër 7 vite dikujt i kije hak borxh të ndëruar. Në disa çështje përgatituni para kohe, ose përgatitu në kohën që ti je, mos pritni se tani bëhet vonë ma vonë. Kur të bëhet vonë ti kërkon diçka, po
piku të të marrësh. Kjo është që t'i shtojmë punët e hajrit, t'i shtojmë punët e mira, deri sa na jemi në atë mosh, si kur që përmendem këtu me hadith të pejgamberit a.s. mosha 60 vjeçare, nuk e di a ka më njeriu, ma të kje arsye që t'prese e t'vnohet. Me hadith të pejgamberit a.s. thot, Allahu Gjeleshanu u thëndeshtë të njeriu, ja pranon arsyetimin, po deri në 60. Ja rabbi për pata këtë dëshirë, ose më mbritën do punë, kështu jo ose ashtu. Mas 60, qëfar dhe të kërkush? Si dhe të paracitesh? Nuk të pranohet arsujetimi, nuk ka pse të të pranohet arsujetimi ty të Allahu Gjeleshanu, kurse Allahu t'i dha gjithat mirat. Gjithat mirat t'i dha, dhe mundësi t'i dha, dhe s'kije qka ku të gjesh arsujetim. Thash djetarët islam e kanë komentu këtë jetë të arsujetimit në 40 vjetë. A jetin që e ledzove pak ma parës, Allahu Gjeleshanu thot, felemma belega 40 sene, kur mbrini në moshën 40 vjetë, kale rabbi auzini e nashkura nirmet e kelleti e namta aleje, vala valideje. O Zot, me jep mundësi që unë të të falendëroj ty, se në 40 vjetë kur i bon njeriu të ndëruar, mbrini dhe gjalin të martoje, edhe re mërë të shpia, tani ti jesh mbëlltyr për shumë gjona në shpinë tënde, jo vetëm për të mirët e kësaj dynjaje, po mendo për të mirët e tua të vetës tënde, dhe mendo se tani jesh shembull ti edhe për gjalin, po edhe për rehen, po edhe për fëmijën e fëmisë. Nëse ata nuk shofin ty në këtë mosh duke falë namazin, kur do të përmendin ty? Allahu na bëf prej atyre që ti këthemi vetë vetës, ja Rabbel Alamin. Pra ndajtë të ndëruar, është të përmend me fjala 40 vjetë. Po pse 40 vjetë? Pa tani më njeriu është i pjekur. Njeriu i këthejet vetë vetës dhe kujtë pa drejtësi nuk i bën. E kundër ta, ky dan drejtësi tani. Ky undimon njerëzve që nëse kanë pa drejtësi, pa më dveshjen me zveti, ky shkon edhe ju ndanë, të që 40 vjetë burë. Ose një bi, një nën, 40 vite i ka kaluat, Allah nuk i përkullet Allahu t'i bëjë sejde. Allah në mendjen e banë vetëm katë hecje, katë shkuje, katë vije. Jo të ndëruar. Këto jo në ajete kuranore që Allahu Gjeleshanu thot, evelem në ammirkum, pa nuk ju dhash të tuni atë jetën, me të cilën thot ju dhash mundësi që ju të përmisohi, ju të përkujtohi, ju të mirë një rrugën drejtimin e duhur. Veqa e kumun në dhirë, dhe veç kësaj, jetën që ta dha Allahu, mirësit e kësaj bote që ti dha Allahu, me gjithat mire që ti ka dhënë Allahu Gjeleshanu, që ti të përkujtohash, që ti të përmisohash, që ti Allahu t'i kthehesh, që Allahu t'a falëndërosh, dhe me të mirët Allahu t'jetosh. Pra ndaj të ndëruar, këthem të surja që e lexova pak ma herët, i dha gja e nësrullahi vel fetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë pejgamberit e Allahut ishin masumin të mbrojtur prej gabimeve. Mirë po, me gjithatë Allahu Gjeleshanu i thot idha gjaa nasrullah, kur të vijë ndihma Allahut, e kur të të mprekje ty një mirë për janës Allahu Gjeleshanu, shëndetin e kije, pasurit ka dhonë Allahu që të mjafton, ti kërkon që ka të mate për sësa të mjafton, gjithat mirët Allahu t'i ka dhënë, dhe këtë sure duhet gjithë ta përkujtojmë se pejgamberin Allahu Gjeleshanu e përkujtoj dhe thot kur dhe të vijë ndihma Allahut dhe dhe të bashkë lirimi i meqes fese bih bihamdi rabike, tani ti thot falendero Allahun, madhro Allahun, fese bih, të spih do me thonë madhro Allahun, sa Allahu është patmeta i kompletumun që kur gjonë i mungon. Pejgamberi alayhisalatu vesselam nuk kishte gabime, ishte i mbrojtur prej gabimeve, mirë po këtë udhëzim që e mori prej Allahut, që vlen për umetin e ti dhe për njerëzimin që t'i kthehen Allahut, t'i kthehen Allahut sa së zhvon. Me falenderim, me lavdrim, me madhrim, fese bibi hamdi rabike, vastaghfir hu, dhe me kërkim falje që Allahut e t'falje. Të ndëruar, për istikfarin deshte të të mbam një temë të veçantë, e cila bën çudina. Në Kur'an është e theksume, ku Allahu Gjeleshanu thot,
ata që kërkojnë falje prej Allahut, Allahu ju falën gabimet, ju shton pasurin, ju shton të mirët e ti, e kështu me radhë. Po këtu në këtë sure, fesebbi bi hamdi rabbike, vës të gëfirhu. Madhruaj Allahun dhe kërko falje prej Allahut. Innehu kjane të vaba. Allahu Gjeleshanu është aji cili që e pranon pëndimin e gjdo njënit që i këthejet Allahu Gjeleshanu. Prandaj ajetin që lexova, ku në këtë ajet, e velem nu ammirkum, ma je të dhekër u fihi men të dhekër, vë gjë e kumun në dhirë, dhe ju erdi juve pejgamberi i cili ju tërhoqi i vretin, ishte pejgamberi fundit Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi sallam, vula e mbar njërzimit. Dhe prandaj, Hazreti Aisha tha, ja Resulallah, shofta diçka, tha që ti e përdorën shpesh, nuk e ki përdorën maheret, tha kjo ishte një shenjë, një signal me umetin tem që Allahu Gjeleshanu ma plotsoj dëshiren që unë kërkova. Kërkoj umet, Allahu ja përkujton dhe i thot, vare e të nase, do t'i shofish njerëzit duke hyrë në islam, duke hyrë në dinin islam, e vajja në grupe, jo një nga një, po në grupe. Atëherë, kur ta shofish ketë, kjo është shenjë se ti do më thonë e krynë e misionin tëndë, pregaditu për në ahiret, fesebbi bi hamdi rabike, falendero Allahun, madhro Allahun. Prandaj vëllezër, tani ti, përjetoj të mirët e Allahut, të gëzoj Allahut gjithë shka i kërkove Allahut. Të mbeti ajo që e përdori pejgamberi, që kërkoj pe pejgamberit, edhe prej teje të mbeti ajo që ti ta bësh. Fesebbi bi hamdi rabike, falendero Allahun, madhro Allahun. Përkullu Allahut, bëni seshde Allahut, mos prit kalosh prej kësaj dynjaje, të ta falin gjenazën, ati një herë nuk je falë për Allah. Sa do që të lutën, ti a kje lidhje me Zotin. Këto në ndodhin deshta njeriu me mendje madhësinë e ti, me mashtrimin që ja bën vetë vetës, me gajretin që ja bën vetë vetës, që diçka e mashtron këtë dynja, qoftë ajo që kam brimun pak shëndet të fort, ose kam brimun pasuri, ose kam britur dituri, dhe kokën me lartë, thot nuk jam unë për në gjami. Subhanallah, po për ku je? Ajeti që lexova në fillim, do të përsëris tash përsëri, Allahu Gjeleshanu i thot Hazreti Ademit, kul në abitumin a gjemian, hajta një zbritni prej gjenetit në tokë. Fe imma jati janë në kumë min një huden, dhe tani normalise aty do të kini udhëzim për janës teme. Hazreti Ademi, për posë që ishte njeriu i parë, baba i njerëzimit, ishte edhe pejgamberi i parë. Allahu i qoj udhëzim, i qoj fletushka, se si duhet besoje, si duhet punoje, si duhet jetoje. Fe men të bja hudaje, e ata që do të ndjekin rrugën, a do që do të marën drejtimin, a do që do të ndjekin rrugën e pejgamberve, fela khaufun alehim, për ta nuk ka frigë, sepse nuk i frigën vdekje se do vdesin, se pun të mira kanë, me pun të mira kanë jetu, të mira të Allahu do t'i presin edhe në ahiret, fela khaufun alehim, për ta nuk ka frigë, vela hum jahzenun, asë që dëshprohen, se këtë do t'gjen, por nuk dëshprohen edhe për familjen që i lonë, për shkak se me një ajet tjetër Allahu Gjeleshanu thot i vin me lajqet njeriu te koka para se ti dalë shpirti dhe i thon en la të khafu ve la të azenu, mos kini frik, as mos u dëshpro për këto që i lën bas, dhe apshiru bil gjennetin leti kuntum të adun, po një përgëzim se ty gjennetit pret, atë që ta premtoj Allahu premtimin e vetë mban. Po na du të mbam premtimin tonë që e kemi dhënë besën Allahu Gjeleshanu. E tani ajeti vazhdojnë dhe thot, vëllëdhine keferu vë këtë dhe bubi ajatina, ulaike ashabun nar, hum fija khalidun. E atat e cilët që e muhojnë të vërtetën Allahut, dhe gënjen dhe mashtrojnë dhe thot, kur gjo prej kësaj s'ka, këta teoria tani mo nuk kanë vend në logjikën e njerëzve, po dikur ishin të shprehura, qka ishin të shprehura se, jo, njeri u kurgjon, këtë dynja ka ardhur rastësisht, jeton, vdes dhe harohet dhe kurgjon prej këti s'ka. Ajetet kuranore, dhe në libret e ma parshme, Allahu Gjeleshanu njerëzimi djaboni me dije,
se ti nuk je rastësisht në këtë dynja. Ti kje detyrë konkrete në këtë dynja. Dhe tani, ata të cilët që nuk mundën të gjenë të vërtetën, thanë kështu se, njeriu jeton vdesë dhe kur gjoma te, për nuk ka prej ati. Mirë po, Allahu Gjeleshanu, në Kur'an në thotë, dhe ma khalektul gjinë në velin se, illa li ja budun, ka qëllim përse i kam kryun dy kryeset më të rëndësishme në këtë jetë. E ato jonë, njerëzit dhe e gjinët, që logjikojnë, që mendojnë, që shtohen, që rritin familje, që mbajnë familje, dhe Allahut adhurim të bëjnë. Illa li ja budun, që ta njohin Allahun dhe Allahut ibadet të bëjnë. Allahu prej aty në raboftja Rabbel Alamin. Prandaj të ndëruar, walladhina kafaru, ata të cilët që e mohojnë, dhe kedhëbu, dhe plus edhe gënjen dhe mashtrojnë, pa mashtrojnë edhe vetë vetën, a, thot, mos i të vdesu me mu qka do të letë bëhat. Mos e përdor këte. Ktheju realitetit. Ktheju ati që të krijoj. Kërko prej ati ndihmë. Kërko prej ati falje. Ashtu si kur që në mëson surja i dhaja e nësrullahi velfet. Gëzohu me të mirët Allahut, po mos harot thuash elhamdulillah. Përdorit mirët Allahut, dhe asë njerë mos haro se ajti ka dhonë. Fesebbi bi hamdi rabbike vës të gëfirhu, aj që dha di e ty. Dhe tani ungritën e një post. Falendro Allahun, nëse don të jesh i lumtur në dynja, nëse don të jesh i lumtur dhe në shefatin e pejgamberit në ahiret. A që të dha shëndet ty, sa herë ti kthehesh vetë vetës edhe ngrihesh në mëngjes dhe e shef se shëndetin e kjetë plot, falendro Allahun Gjeleshanuhu. Pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë kështu: Men asbaha muafan fi jasadihi. Një njeri që ngrihet në mëngjes dhe shëndetin e ka, Zoti gjithë u dha shëndet ja Rabbel Alamin. Shëndet për t'i bëu atij ibadet. Zoti u dha shëndet. Po mos harroni se ibadet është çdo punë, çdo hapi joti që është në interes të shoqërisë, që u bën mirë njerëzis, ta dishtë ajo është ibadet. Ibadet është edhe shpenzet prej teje nëse hanë e pinë, ibadet është. Kështu Umar ibn Abdulazizi erdhi në një moment në viset ku kishte borë, thashë shoni shpërndani drith, pse letë kenë shpenzet që ka të hanë, që mos thonë se në shtetin islam nuk gjetëm që ka të hanë. Po, kishim punu në këtë mënyrë dhe me këtë do të kuptim, do të kishim qonë pak edhe ma ndryshej. Po lusë Allahun Gjeleshanu të naboje prej atyre që të bëjmë përpjekje të ndryshojmë vetë vetën. Me nes baha, muafen fi gjesedi, aj që del në mëngjes, po i shëndosh në trupin e ti. Mu emminen fi sirbi dhe familjen e ka të sigurt. Ashtë gjë është trejtë të ndërrua siguria. Paqja, atë të cilin që Allahu Gjeleshanu emnin e ti e ka selam, dhe na gjithmonë pas namazit që ka thomi, Allahumme, ente selam, dhe minke selam, të barek të ja dhe lgjelali vel ikram, o zoti je vetë paqja, prej teje na vjen paqja, ty të falenderojmë, ty të madhrojmë, prej teje ndim kërkojmë, Allahu ja Rabbel Alamin, dhashtë paqet, ku do që gjindën umeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në këto ditë të vështira, si se shifni që me të vërtet shumë kush ju mungon, jo vetëm paqja, po e treta që do të e përmendën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e para shëndeti, jetojnë në angth, duke kalu në për kufi, shkatrojnë edhe jeta dhe shkojnë edhe fmi. E dyta, nuk kanë siguri as për vete, as për fëmijë, as për familje, nuk i din ka i kanë. Dhe e treta, indehu kutu jaumihi falet dunja l'afa. Nëse aje ka ditën sot të siguru me ka haje, pije, ushkim, dhe me thënë me një fjalë, ka i darëllëk që mund bëhet i dare, kretë dynjaja është e jotja. Kretë dynjaja është e jotja. Tani të ndëruar, të këthemi këtu në tri parimeve që njërë në këtë adit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe po të shikjojmë pak me një kandë veshtrim tjetër, do të shofim shumë te për knaqësin që e kemi, po nuk jadim dhe shta vlerën që e kemi.
Njana prej këtyne, nëse dikujt i mungon, çfarë rahati e ka? Sa do që gjithë pasuria, gjithë dynjaja tjetë e jotja, nuk e kje shëndetin, a knaqesh? Ju pyës, a knaqesh e jo? Po nuk mund të knaqesh deri sa ajo ma e shtrenta nuk është me ty shëndeti. Nuk e kje shëndetin edhe ushqimin se han. Gjithë pasurin thua mirë një sal të shëndetin ma këthemi. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na përkujton dhe na thot: "O ti që u ngritë në mëngjes, shëndetin e pate. Pse s'mor abdest ti përkulesh atij, të falenderojsh atë? E tani nisesh në punë. Besoni vallahi se gjitha rrugët çilen. Mirësia Allahut të vjen se punon me kënaqësi, punon duke falendëruar Allahun, ja din vlerën shëndetit që t'i dha Allahu dhe normalisht se këtu është mirësia Allahut." E këto të mire që ne ka dhënë Allahu Xheleshanu, na shumë pak ndështë e përkujtojmë. Vjen namazi i sabajt, si kur s'ka ardhur, derin drek bil nuk shkon dërmet se ki falë sabahin. E dyta që ishte? Muemminen fi sirbi. Po ki e shëndet? Ki e pasuri, po nuk ki e siguri në familjen tënde. Cili është i qjetë, diftonim? Jo, nuk të ndihmon as njën as tjetra. Siguria është gjuhë shtrend. Prandaj Allahu Xheleshanu na përmendën në një sure në Kur'an: Li ilafi kurejshin ilafihim rihlet e shitaj vësajt fel ja'budu rabbe hadhe lbejt. Le të adhurojnë Allahun e qabës i cile ka kriju u këtë dhend, e ledhi atë amehum min gjuin vë amenhum min khauf. Aty në atë vend ju e dini të ndëruar kush ka qenë Allahu, edhe aty në që s'ka qenë ju bëtë nasip të vizitojnë. Po është interesant, aty ku e la Ibrahimi a.s. shoqen e vetë Haxherin bashkë me birin Ismailin dhe tha: "O Zotë, unë e lashmin teme në një vend, tha, ku është shkretin, nuk ka bim, nuk ka tokë pjellore." Mirë po me gjitha te Allahu Xheleshanu aty në atë vend ka dhën rësk, aty në atë vend ka dhën breqet, aty në atë vend ka dhën mirësi, aty në atë vend ka dhën siguri, dhe prandaj dhe e përmenden dhe thot, qka thot? Elle فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. آمنهم من خوف ai i cili që ju dha ushqim ta hekin untin mos kien unti dhe ju dha siguri mos kien frikë. Allahu dha siguri, ja rabbel alamin. Në të gjitha trohjet vendet ku përmendet fjala Allah dhe ku përmendet fjala la ilaha illa Allah, Allahu na bëf prej aty në ja rabbel alamin, që t'i kthehemi vetvetes. Mos ta dëmtojmë vetveten, mos ta shkatrojmë vetveten, mos ta bëjmë vetveten tonë dalim prej kësaj dynjaje pa mos bëni punë të hajrit. Prandaj të nderuar, me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që duhet ju përkujtoj në fund thotë kështu: Kale nëbiju sallallahu aleyhi ve sellem, ju bathu kullu abdin ala mamata aleyhi. Zdo njeri, thot, do të vdese ashtu si qka vdek. Ju bathu do të dalen në masher ashtu si qka vdek. Po si, nëse në momentet e fundit të jetës tande, thamë njafë më bëne i badet, u lodha më do të pushoj edhe së bëj i badet. Dije se kështu do të dalish, pa i badet do të dalish. Mos t'u mashtroje diçkan nga kjo dynja, t'u largoje nga vërteta Allahu Xheleshanu. Për shkak se pejgamberi thot: "Ju athu, do të ringjallen, do të dalin në mahsher njerëzit ala ma mata alehi në formën se si ka vdekur." Dhe kjo është shumë tepër e rëndësishme. Në fund të jetës më mashtromi. Vjen njëri thot sa ishte i ri, nuk e linë të peskon xhami. Duke u rritur, duke u mbritur, u largue prej xhamie, duke mendu se e ka mashtrua jo që ka bo i badet Allahu Xheleshanu. Allahu na udhëzoft. Të ndëruar, do që përkujtoj me atë se një shoqëri e sinqert që takohen në emër të Allahut, duhen me zveti për hirë të Allahut, njani tjetrin e ndihmojnë për hirë të Allahut, edhe në ditën e kiametit Allahu kësaj shoqërie do t'ja mundëson që vllau në vetë, nëse nuk e kanë me vetë në xhenet, thotë shkoni mirë një prej xhehenemeve dhe bini këtu. Allahu prej atyre na boft.
ta duam njëri tjetrin dynja, që ta shpëtojmë nga e keqja në këtë dynja, ta shpëtojmë nga zjarmi i xhenemit edhe në ahiret. Allahu thënë Kur'an, el akhilau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduf illa al muttaqin. Illa al muttaqin, shoqëria e sinqert, që duan në emër të Allahut, pa hile, pa interese, e don për Allah, le ta dinë se do ta ndihmojë në dynja, do ta ndihmojë edhe në ahiret. Illa al muttaqin, këto do të mbesin shokë edhe në ahiret. Shtonje shoqërinë e mirëfillt. Shtonje shoqërinë e sinqert. Do njëri tjetrin në emër të Allahut, besoni se këto do ta ndihmojnë njëri tjetrin edhe në ditën e Kiametit. Allahu na ndihmoft ya rabbel alamin, dynja dhe ahiret. Wa akhiru davana anil hamdulillahi rabbil alamin.